Përshëndetje nderuar teleshikues, jemi në Making of në këtë puntatë të radhës. Do të flasim sot për një tjetër film i cili titullohet Get Him to the Greek. Është një film amerikan i vitit 2010, një komedi e shkruar dhe e prodhuar nga Nicholas Stoller. Filmi u publikua me datë 4 qershor të vitit 2010. Një film i drejtuar nga Nicholas Stoller, writers Nicholas Stoller, ndërsa marrin pjesë Joan Hill, Russell Brand dhe Elizabeth Moss. Ndjekim tani trailerin e këtij filmi dhe rikthehemi në studio. Now the Snow wants to do the show. You have 72 hours to get them to the Greek Theater in Los Angeles. Okay. I'm a motorist. Oh, this is the slipperiest, most conniving mother on the face of the earth. I want you to go to London and pick him up. Oh, we really should get going if we're going to catch that flight. Just change it to a late one. Change it to the next one. Change it to the next one. Have you ever drunk absinthe like from the 1900s? No. Why is Moby whipping us? Hold the plane! That flight to Vegas left yet? 2 first-class tickets? No. Yeah. You carry that around with you? Wow. Run! Run! Oh my God! Doesn't it make sense we would stay here and have the time of your life? My butt's getting wet! My butt's getting wet! Your job is to get him to the Greek. When the heart stops pumping, you hit him with this adrenaline needle. Like from Pulp Fiction? This is the longest hallway of all time! Ja ku jemi rikthyer sërish në studio pas trailerit të këtij filmit. Filmi ka marrë komente tepër pozitive. Buxheti i këtij filmit shkoi në $1 miliard dhe pas 2 javësh ka arritur me një vlerë prej $60 milion. Një film që zgjat për gati 109 minuta me një produksion të Universal Pictures, ndërsa tani ne do ndjekim intervistat e aktorëve që marrin pjesë në këtë film dhe më vonë disa prapaskena tepër interesante. It's just really exciting. I'd say like energy is the main word I would use to describe the movie. It's just really fast-paced energy, and you watch it in a theater and it's like a definite weekend movie that you would go see with your buddies or your girlfriend and leave feeling like, all right, let's go do something. You know, you're kind of amped up after seeing it. Nick and I were Mad Men fans, so obviously when Elizabeth came in, we were all psyched that Peggy from Mad Men was coming in to read to play my girlfriend. And once again, there were lots of people that came in, and she was just the best for this particular part, and she knocked it out of the park. And I think her and I, more than any of the other actresses that came in, felt like we were a couple. He's hilarious. He's totally unique. His comedic voice is totally unique. His character as a human being, I mean, just who he is a completely unique individual. And I think that's why he's been so successful as a comedian as himself, because he's such an individual and so fascinating and lived a fascinating life, and is extremely talented at being funny. And then as an actor, I think people are going to see he's really, really talented guy and really fun to, not that they already haven't seen, but you know, I think this movie for me, when I watch it, I really go, wow, he's a really great actor. He's a really great actor as well. My character, Aaron Green, is a young music executive, and he has 3 days or 72 hours to get off the wagon, drug-addicted, insane rock star from London to the Greek Theater in Los Angeles for a huge show. That is a really unique thing to this film, and I think this movie, at its core, is a rock and roll movie, and that's really exciting. It's kind of like a crazy R-rated comedy version of Almost Famous. I think the reason that character resonated, at least with Nick and Judd, is that this is a celebrity-obsessed age, and I think that it was an unusual take on celebrity, that he's not just a straightforward obnoxious twerp, although he is an obnoxious twerp. There is sort of a sweetness and a vulnerability to his self-destruction and self-entitlement.
And what Nick Stoller always says is like he's like a great big spoiled baby. The function of the movie, Get Him to the Greek, and the plot, as it were, is that Jonah Hill's character has to get my character from London to a performance at the Greek Theatre in Los Angeles. My character, though, is a truculent, spoilt nuisance and a drug addict. So, like, trying to get him to go from one place to another place is fraught with pitfalls, because he won't just go, oh, all right, I'll get on the plane. He'll be difficult at every possible junction. And, you know, there's a lot of junctions. There's get in the cab, no. Get on the plane, no. Sit down, no, I won't. Stop trying to take drugs, no, I won't. So the business of the film is Jonah Hill trying to safely offer me carriage to Los Angeles. He's hilarious in it, isn't he? I think he's really funny, because it's exactly what you want to see Puffy doing in a movie. He's sort of laughing about his reputation and his image. He does it really well. He cracked me up. He's like taken me from being a television presenter, put me in films. He's done nothing but good by me. He's funny, he's warm, he's a lovely bloke. Yeah, I really like Judd, talented. He's nice, he's really cool to everybody. Good advice, easygoing. You know, and obviously, look at him, he's, you know, a godfather of a comedy movement. When I first found out that there was a chance to be in a movie with Jonah Hill, Russell Brand, directed by Nick Stoller, produced by Judd Apatow, you know, I would have gave one of my arms to get this role. I had to go through the audition process, so I went to the audition, and you know, I prepared all of the dialogue. I worked with my acting coach, and then I walked into the audition, and they said, "Oh, you're not going to need that script. We're just going to improv." And I was like, "Okay, you know, if you really want the role, just go for it." And I just went for it. Sergio Roma, he's the owner of Pinnacle Records. He's an eccentric, over-the-top type of record executive. I know it sounds similar to me in my real life, but it's really different. Sergio is much crazier than what I am. I'm more of a very serious businessman when it comes to taking care of business. It's another side of me that when people see it, they're kind of shocked. I do have my own like crazy nuances that, and some of that I brought to this role, but I wanted him to be just straight crazy, you know, and you know, that's kind of the character that I've put together, and I can't wait for people to meet Sergio. His name is Sergio Roma, so you know, it's not me playing myself. I've had a great time. You know, I mean, the last two movies I shot were dramas, Monsters Ball and A Raisin in the Sun, and you know, it's been a relief to come shoot a comedy and to work with such great actors and a great director, great producer, great team of people. You know, I'm learning so much. I'm having a ball. I had learned all my lines and everything, and I showed up at the audition. Literally, I was like, the script like disappeared and was down on the floor, and I never saw it again. And it was like, you know, Nick and Jonah would be like, so this happens and then this happens, and then you're going to end up here. Go. And I got a really fast lesson in how they worked, and it was great. It's so different from what I usually do, and it's a lot of fun. There are times that Nick will shout out something, or Jonah will do something. Jonah does so much improv. I mean, he comes up with things that I have no warning on. So he'll just say something. I can't help it. I'm a human being. I'm going to laugh. But I try to get it out and then compose myself and then get through it so the crew doesn't hate me. But it's great. I think Jonah's a genius writer as well, so it's really cool to hear him do his thing. I've never done anything like it. Singing, dancing. Yeah, I'm playing Jackie Q, who's Aldous Snow's sort of, I suppose, love of his life. They've been together for a long time, on and off, tumultuous kind of relationship, and her career's sort of on the rise, and she's becoming very ambitious, and they have this huge kind of big fight at the start of the film, which sets him back off into, you know, this descending into drugs and drink and madness. But Jackie's great, yeah, she's actually really in control in a lot of ways, but she's sort of just she's very, really, basically very narcissistic and sort of does whatever she wants whenever she wants. They got Lars Ulrich. I remember Nick was so happy about that, and he was great, like a natural performer, and got the improvising straight away, and was a really good sport, you know, because Russell, you know, makes fun of him and the band and all that stuff, but he went with it. He's luckily, and I suppose he wouldn't sign up for it if you weren't aware of what you were in for, kind of thing, and he was great.
Basically, at the first table read for Sarah Marshall, Jonah and Russell had amazing chemistry, and I thought that they'd be really funny in the movie before we shot anything for Sarah Marshall. And then on set, they were just hilarious together. And I knew after Sarah Marshall, I had a meeting with Russell and pitched him this idea, and I pitched Jonah the idea, and they both thought it'd be fun to work on a movie together, and it came together like that. But it was very early on that I thought they'd be good together in a film. Hanging out with a rock star, it seems really exciting and thrilling, and you get to stay up all night and party. And we wanted to capture the idea that it just never ends. So that the first night of partying, Aaron is just up all night with Aldous. He's just up all night, partying all night, doesn't stop. And Aaron has a great time. Next morning, woken up, starts partying again. He immediately starts drinking again. So it's just there is no end to it. So we wanted to kind of make a movie where it's basically it's a little bit of a triangle where it gets more fun, then it hits kind of a darkish moment and then starts to plummet down towards towards Earth. Oh my God, I'm so happy to see you. Nice to see you too. Oh, I don't know if I can survive these back-to-back rotations. I just want to take a long bath and watch 100 hours of Gossip Girl. Okay. I'm consoling you like a girl because you're wearing pink. Where are you getting these lines from? And do the 5-zipper line. Okay. Yeah, your 5-zipper line, then you can pull them into the hug. Yeah. Still rolling, guys. You ready? And roll. Oh, you got roll. And background. And action. Why are you changing the flight? He made me. What do you mean he made you? You're not his puppet. You're my puppet. You ladies will go on background. Nick, you want to watch right here? Yeah, camera walking. Rolling. And background, start walking. And action. Pull the plane! Pull the plane! Announcement! I'm here! Hold the plane! Quietly put it into your arms now. It's very quiet. I'm not gonna quietly put it in my ass. Got it. Good. Set. All right. Action. I think I'd like to retrieve my package now, please, Aaron. It's okay. It's okay. Bob, I have a riser right here. If we can slap it right on. No, I do hear it. Yeah. I've been practicing it all morning. No, wait, I don't know. We got the itch about you. You took the front, I took the back on you. We Oh, all right. Oh, okay. Well, look, we should go in. The car's right here. Let's just go in. Look how nice the car is. Lovely. The next one will be nice, won't it? Yeah, but we should. It's right here. Yeah, next one. Hello. I'm Fred Aaron, be more overt with your sexuality. Nick, I'm gonna pass that. Okay. Where's the horse? You're ruining a man's car. Oh. I think I've just been raped. Yeah, mate. That's what you do.
What is this? Jeffrey. What's in a Jeffrey? Do this, do that. This is what the music industry is all about. I love this game. Sergio can't handle the Jeffrey. This is not good. We've got to go. Come on. Hey, where you guys think you going? Think you leaving me? I'm sorry. Fire up. And action. This is what the music industry is all about. I love this game. And action. Go. What's the other one? In the week before something really. Bruno. Yeah. I think we're just 3 weeks. Go ahead and turn it on, Jeff. Yeah, the paper is. Better Bobby just a Very calm. Keep nice and relaxed. This is an adrenaline needle. No. Catch me coming. Jemi pranë në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes, e ftuara e mbrëmjes sotme është aktoreja Esmeralda METKA. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në studio. Faleminderit për ftesën. Esmeralda, kur kontaktuam së bashku, më bëri shumë çudi sepse të gjithë të thrisnin Cubi. Po. Vajz, Cubi, si ka ardhur ky pseudonim? Në fakt dhe kjo është e bukur dhe e veçanta. Cubi vjen që nga fëmijëria ime, nuk është se ka lidhje me artin, se gjithë e lidhin impaktin e parë me artin, me aktrimin, me profesionin, tip pseudonimi. Lidhet thjesht me fëmijërinë time, shumë kam qenë fëmijë shumë i prap, shumë i lëvizshëm, shumë çapkën. Edhe ma ka vendosur i mat. Është si Cube dhe ngeli Cubeli babit. Edhe unë e kam bajt gjatë gjithë kohës, e kam çuar gjatë gjithë jetës time, domethënë deri tani. Shumica e njerëzve kujtojnë sikur është për aktrimit. Një pjesë e mirë mendojnë se është pseudonim arti, por jo, është pseudonim fëmijërie edhe më ka shoqëruar gjatë gjithë jetës. Për sa i përket aktrimit, pasi mbaruat studimet, keni pasur fat në këtë fushë apo keni dashur që e vogël të vazhdonit për aktrim? Që e vogël në fakt jam marrë me art, le të themi, këndoja, organizohesha në për evente me Timac, pasi dhe ai është artist, është këngëtar. Rrihet nga një familje artistësh dhe arti le të themi që ka lindur gradualisht, ndërsa vendimi për aktrimin, për të zgjedhur në fakultetin, ka qenë një pjesë rastësore, një pjesë deri diku e vendosur. Parapëlqeja më shumë regjin, por ndodhi, fitova, vazhdova, u dashurova me profesionin. Puna juaj e parë si nisi? Kam qenë në vit të dytë studente,
dhe ka qenë një audicion për një film me Bert Budinën. Ka qenë filmi Lule Borë, film me metrazh të shkurtër. Bërë audicionin, Berti më pranoi dhe me njerë pas filmit, po përsëri puna e dytë edhe në teatr, ka qenë po me Bertin, ka qenë shfaqja e Pelikani e Strindbergut, kam qenë në vit të tretë, dhe këto kanë qenë dy kontaktet e mia të para me filmin edhe me teatrin. Dhe kështu lindi vazhdimësia. Por që regjizori im i parë ka qenë Bert Budina. Ku ndihet më mirë Cubi? Në aktrim përsa i përket në film apo në teatr? Filmi dhe teatri, në përgjithësi të gjithë përpiqen të bëjnë një lloj krahasimi, por unë personalisht mendoj që janë dy gjëra krejt të ndryshme. Është tjetër lloj magjia e kinemas, është tjetër lloj magjia e teatrit. Ndoshta unë jam më tepër e dashuruar me teatrin, sepse teatri ka tjetër impakt, ka tjetër energjin, ka tjetër lloj adrenaline që të ofron. Vetë spektatori që ti je live, duartrokitja, gjithçka ndodh aty për aty. Edhe ti dukesh sikur mbushesh, ngopesh dhe përpiqesh të derdhesh te spektatori dhe t'i japësh më shumë. Ndërsa filmi është ajo puna e katit, që është pritet emocionin në mes, dubël regjizori, okej, dubël, hajde ta marrësh të rish gjatë gjithë kohës i ingranuar, themi ne. Megjithatë janë dy gjëra krejt të ndryshme. Dikur një regjizor ka thënë që ishte regjizor teatri dhe kaloi në regjizor filmi. Edhe tha, u martova tha me filmin, tha, por dashuria ime e parë ka qenë teatri. Edhe unë e kam edhe vetë kështu, vazhdoj dhe për cilë. Dashuria ime e parë është teatri, ndërsa filmi është tjetër gjë. Momentalisht po punoni në apartamentin 2XL? Po, dhe po bëj, e kam bërë një vit. Si është punosh me Gentin, Julin, Ermalin? Ermali nuk është më tashmë, është e zhurmshme për faktin që e ke energjin aty për aty dhe gjithçka ndodh dhe bazohet në improvizimin, pjesa më e madhe e shfaqjes. Puna me çunat mund të them që është një punë shfrytëdhënëse dhe pozitive. Çunat janë goxhat vjetër në këtë profesion, më kanë mirë pritur, gjithashtu dhe Lisa, sepse ka qenë baza katërshja, më kanë mirë pritur dhe kam ndjer veten shumë komode. Natyrisht që në fillim e kam pasur pak të vështirë, sepse këtë lloj formati nuk e njihja. Kam punuar dhe në sitcom, por gjithsesi këtë lloj formatesh janë tjetër gjë, e ke aty për aty, je live, dhe spektatorin e prek edhe batuta. Unë në përgjithësi nuk mbahem shumë për aktore batute, se sa jam një aktore shtyll, po themi, siç më kanë specifikuar, por që unë jam ndjerë shumë komode, është një format shumë i këndshëm edhe e gjej veten shumë rehat. Djem ti ke njohur më parë? Po, fatmirësisht po, me Gentin nuk është se kam punuar, por Julin po, kemi qenë madje edhe në shkollë. Juli ka qenë para meje. Ermalin jo, nuk e njihja, aty jam takuar, ndërsa me Lisën po, sepse kam punuar më herët me të nëpër shfaqje. Ju ka ndodhur që gjatë provave të keni zënka midis njëri tjetrit? Apo janë gjëra? Tani, ndodh që në çdo punë ka zënka. Puna është që zënkat t'jenë për frymën pozitive të punës. Ku ka zhurmë nuk është pa gjë, thot populli, kështu që edhe aty ka. Por ka gjithmonë jo në anën personale për t'u kapur me njëri tjetrin, absolutisht jo, ne jemi shumë të mirë, siç ajo reflektohet edhe në punë. Zënka ka për hir të punës. Dikush e mendon ndryshe, dikush ndryshe, lind një mini debat dhe arrin të puna të ketë një rezultat pozitiv. Ndryshe. Diçka të re për sezonin e ri? Sezoni i ri do të ketë shumë ndryshime. Unë nuk do t'rregoj shumë gjëra, do t'rregoj vetëm skenografinë, që do të kemi ndryshime në skenografi si vjet, do të jetë një skenografi shumë komode, shumë e këndshme, duke u përshtatur apartamentit sigurisht, shtëpisë. Do të ketë edhe ndryshime të tjera, por më le t'ja zbulojmë datës 5 tetor. Cilët kemi parë edhe në shfaqje tepër të guximshme, me pjesë siç ka qenë Let's Have Sex. Edhe pse është komentuar shumë nga publiku. Ka qenë një tip tragikomedi, le të themi, se në impaktin e parë njerëzit janë tërhequr le të bëjmë seks, le të se seks,
edhe njerëzit kujtonin realisht aty plaste seksi. Dhe kjo ka qenë e ka tërhequr, le të themi, publikun. Por ajo që e ka surprizuar publikun ka qenë që shfaqja ishte komplet tjetër gjë. Ishin 4 personazhe, 5 me gjithë motrën, po 4 personazhe të shtyll të shfaqjes, që kanë qenë realisht personazhe të sëmur skizofreni. Dhe gjithçka ishte ëndra e tyre. Ajo që ata, le të themi, kishin kaluar në skizofreni ishte pikërisht ky seksi në thonjza, pra liria. Njerëzit kishin nevojë për këtë liri, kishin përballjet me jetesën shumë të vështirë, sikurse të gjithëve na ndodh në jetë, por kush mund të jetë i fortë që e përballon shumë mirë, kush nuk është i fortë edhe është i dobët përballë realitetit. Megjithatë ka qenë një shfaqje shumë e zhurmshme. Si u prit nga publiku? Shumë mirë, është pritur shumë mirë. Ne kemi patur fatin që ta rivinim, kemi patur ftesë, atëherë ka qenë Kiçolondo, drejtori i Metropolit. Dhe kemi rivën në shfaqje, kemi pasur kërkesë përsëri për ta rivën, pastaj Kiçolovizi, erdhi Suela dhe me Suelën po kemi pasur një ide, edhe shkak i impenjimeve të mia dhe megjithatë ka qenë shfaqje shumë e mirë, është vlerësuar me çmime në festivalin teatror të rinjve, është vlerësuar si shfaqja më e mirë, skenografia më e mirë dhe unë aktoria jo protagoniste më e mirë. Dhe për këtë më vinte shumë mirë sepse realisht kisha filluar të ngjisja hapat një nga një dhe filloi vlerësimi i parë para 2 vitesh. Një tjetër shfaqje, Ishe ministri nga Priza. Ishe ministri nga Priza ka qenë shumë e rastësishme me Arbrin, por që dhe ajo shfaqje pati vlerësime. Edhe mua më erdhi mirë, sepse me Arbrin nisi, Arbri e kishte diplom, por ishte fati mirë sepse nuk mori aktor, po themi, student, a i donte të provonte diplomën me aktor profesionist, sepse tashmë ne ishim profesionist, dhe rezultoi shfaqje goxha e suksesshme. Ka rëmbyer edhe 2 çmime në Mosgaboj. Rëmbeu 2 çmime në festivalin e Dibrës, regjia më e mirë e Arbrit dhe aktoria jo protagoniste përsëri më e mirë. Aty. Jeni ndjerë vlerësuar sigurisht edhe në këtë. Sigurisht. Megjithatë më vjen keq për një gjë që e lash aty sepse ajo ishte shfaqja e fundit që unë punova. Do më thënë duke marrë edhe vlerësime dhe më pas vazhdova tek apartamenti. Megjithatë jam shumë e lumtur natyrisht aty ku jam, sepse sot për sot puna e teatrit është e vështirë. Subi, përse ke pranuar të bësh disa role seksi në sketch show? Në fakt, ma ka thënë dhe një gazetare tjetër, edhe kam publikuar përse pranova të bëhem pjesë e roleve seksi. Nuk është se është pjesë e roleve seksi cubi aty, është marrë e tillë sepse ndoshta spektatori ishte mësuar ndoshta vetëm Elisën dhe ne ishim 2 karaktere krejt të ndryshme. Dhe erdhi cubi si një vajzë tjetër e këndshme, lozonjare dhe u trajtua si e tillë. Në fakt nuk kam bërë role seksi, sepse burgrua kam qenë dhe unë me Julin, apo me Gentin, burgrua ka qenë edhe Lisa, me Ermalin dhe me Julin. Sigurisht, jeni 2 karaktere ndryshme dhe brandaj bie më në sy. Është tërhequr më tepër ky fakti që isha një femër tjetër dhe ndoshta u servir si e tillë. Por jo, unë i kam lëvruar të gjitha personazhet aty, e kam përmendur madje kam bërë dhe Partizanen, edhe bënin dhe shaka se më thoshin e bërë fiksi Lilo Labia, dhe më kishin bërë këto vetullat bashkë, edhe i kam lëvruar të gjitha. Unë jam aktore që eksperimentoj dhe dua të eksperimentoj, natyrisht si në teatr edhe në film. Filmi natyrisht është pak i vështirë. Por edhe në këtë sitcom, në sketch show, nuk kam lëvruar personazhe të ndryshme. Cilat janë komentet që ke marrë në rolet e tua në sketch show? Nga pjesë e sketch show-ut është pritur goxha mirë nga publiku, nga audienca, sepse ishte një frymë e re. Ishte një servirje e re që spektatori ndoshta i mungonin, kishte vite që i mungonin sketchet, le të themi. Pastaj ne ishim një grup të rinj që provuam diçka të re, ishte një format tjetër, një paketë tjetër televizive. Dhe jam pritur shumë pozitivisht. Në fakt, sketchi është bërë sebepi, le të themi, që unë vazhdova në apartament dhe më erdhën ofertat nga producenti, nga Turian Hyskaj. Ishte shumë pozitive. Komentet kanë qenë shumë pozitive. Si do ta komentoja këtë eksperiencë televizive? Pas sketch show-ut në apartamentin 2XL? Një rritje. Unë do mendoja që unë jam rritur.
Nuk të rrit vetëm teatri dhe vetëm filmi, të rrit edhe televizioni dhe televizioni madje unë mendoj që të rrit shumë. Sepse televizioni kamera përballë të çliron spektatorin që e ke pothuajse çdo javë aty të çliron shumë. Situatat me partnerët të çlirojnë sepse ndodhin gjëra nga më të ndryshme, sikurse mundet edhe më ka ndodhur që kam bërë lapsuse apo më ka ndodhur që më ka lëvizur taka dhe duhet kapër situatën. Dhe ka të bëj pastaj edhe partneri, sepse partneri sa më profesionist jetë, po flas në këtë format, aq më mirë ndihesh edhe ti. Kështu që unë mendoj që unë jam rritur goxha mirë. Kur keni qenë në sketch show, ju kanë kërkuar të bëni imazh ndonjë firme, ndonjë produkti? Po, kam pasur 2 oferta, natyrisht nuk do të përmend emra, por unë tashmë kam një kontratë. Kam një kontratë me Tring Digital, pikërisht për apartamentin, jam pjesë e trupës, tashmë e konfirmuar. Dhe nuk mundem të dalë dot jashtë rregullave dhe kornizave të. Cila është jeta e Cubit pas aktrimit, pas jashtë pune, po them. Jashtë pune. Një jetë shumë e thjeshtë. Kafe mëngjes me kolegët, me miqtë e mi, ose me familjarët, varet se ku mund të jem. Paraditja unë punoj dhe në dublime, kam punuar dhe regjizore dublimesh, reklama, është një jetë goxha ngarkuar. Se ndoshta njerëzit mësojnë dhe me faktin televizion, edhe njerëzit e televizionit I shohin komplet ndryshe. Nuk janë fare ndryshe. Bën një jetë plot argëtim apo një jetë më të thjeshtë? Një jetë sociale. Nuk jam shumë natyra argëtimeve, po themi e klabeve, gjërat e zhurmshme më lodhin, të them të drejtën. E kam kaluar këtë fazën e pubeve. Një jetë familjare, me problemet familjare, me jetën time sociale, me jetën time private, lodhje, vrapo andej, vrapo këtej, me miq, nuk është se mund të themi kemi luks, sepse natyrisht jetojmë në Shqipëria, nuk jetojmë në Hollywood edhe na presin paparacët edhe na presin. Absolutisht si të gjithë. Cubi diçka të re për sa I përket jetës tënde, përtej apartamentit. Jo, nuk jam martuar. Jo, sigurisht jo. Përtej apartamentit 2XL, diçka që ke menduar në teatr, së shpejti. Sapo para 2 ditësh kam takuar mikeshën time, që njerëzit e quajnë gjatë gjithë kohës si regjisorja ime preferuar. Por unë punoj me të gjithë, nuk është se unë kam një regjisor të preferuar, Elmën, regjisorja e Let's Have Sex, dhe më ka bërë një ofertë për një shfaqje. Në fakt puna tek apartamenti është pak e lodhshme. Jo e lodhshme, po është më tepër e kornizuar. Duke marrë parasysh janë provat, fundjava, sidomos është una shfaqja dhe unë jam detyruar të tërhiqem goxha nga pjesa e teatrit, sepse nuk I përballoj dot. Ndoshta të shohim në sezonin e dytë, pjesën e dhjetorit, po themi dhe janarin, ndoshta nëse unë do kem pak më lehtësi pune, do të jem pjesë e shfaqjes Elmës. Kështu që në fakt edhe e prita me shumë pozitivitet, por të shpresoj që unë do t'i kem pak punët më të lehta. Po filmit? Në film nuk është se kam pasur ofertë, dhe me thënë të drejtën nga filmi jam shkëputur prej vitesh. Goxha kohë, sepse xhirimet kanë tjetër përkushtim. Oraret e gjata. Unë vërtet kam një vit në apartament, po duke marrë parasysh edhe sketchin kam 2 vjet, dhe 2 vjet më kanë tërhequr pak nga pjesa. Kanë izoluar pak sa për deri diku po. Më vjen keq deri diku, por dhe nga ana tjetër ndihem komode këtu ku jam, sepse le të themi që sot për sot jetojmë në këto kushte, aktorët e rinj janë pak të angazhuar, dhe është fat le të themi ku ti mund të kapesh deri diku. Është fat që ti të kesh oferta. Dhe mua shqyqur Zotit edhe për hir të punës dhe për hir të fatit, ndërthure ndonjëherë gjërat më kanë shkuar gjërat mirë, kështu që. Çubi ke punuar me aktorë të rinj? Sa po diplomuar flasim? Kam punuar dhe jo mund ta them me mendje madhësi për faktin që edhe unë jam e re, jo se kam dhe unë shumë vite, 6 vite eksperiencë pune kam dhe unë, nuk janë shumë, absolutisht. Por të rinjt më duken shumë të papërkushtuar.
e marrin punën me shumë dembelizëm dhe ndoshta ndonjëherë nuk ju vë dhe faji regjisorëve që gjatë gjithë kohës u mëshojnë disa aktorëve dhe ngelen tek ata aktorë. Brezin ka qenë shumë ndryshe, me shumë dashuri për punën, me shumë përkushtim. Ndoshta dhe nuk e kemi parë shumë këtë pjesën e pagës dhe kemi punuar, sigurisht edhe nuk kam punuar edhe për pasion dhe për dashurinë. Ndonjëherë duhet punuar edhe kështu që ti të lançohesh edhe të vendosësh ca piketa. Por të rinjt janë pak dembel. Mua më duket sikur nuk e dashurojnë, madje ka shumë nga ata që e kanë mbaruar aktrimin, le të themi, për hir të një shkolle. E kanë bërë shkollën për hir të shkollës. Aktrimi nuk është i tillë. Aktrimi është dashuri. Arti është dashuri, mendoj unë, sikurse edhe televizioni. Çdo gjë që ka lidhje me artin është dashuri. Po nuk patë pasionin, dashuri nuk e bën dot. Cubi, unë të falenderoj shumë që keni qenë e pranishme në emisionin ton Making of në këtë puntat. Faleminderit, ishte kënaqësi. Unë ndjeva shumë komode, shumë e çliruar dhe sukses edhe ty. Faleminderit. Nderuar miq, do të shkëputim pak çaste, do të shkojmë në publicitet, qëndroni me ne. Të nderuar teleshikues, këtu përfundon gjithçka e përgatitur për filmin Get Him to the Greek, intervistat prapas skenat e këtij filmi. Ende do të rishihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë, mirë takofshëm.